Arrest në Burg caktoi gjykata e Tiranës për shtetasin turk Yçe Haner dhe arrest shtëpie për shtetasin Elvis Kosova, të cilët u vendosën në pranga pas zbulimit të një skeme mashtrime për përvetësimin e një automjeti tip Audi me vlerë 200.000 euro. Në seancën e kësaj të premte, avokati Elvis Kosovës pretendoi se ky i fundit është mashtruar nga turku pasi ka blerë automjetin kundrejt pagesës dhe nuk kishte në dijeni të faktit që mjeti luksoz ishte i vjedhur. Ndërsa turku kërkoi kohë të jap shpjegime përpara gjykatës duke thënë se do të shprehet në një moment të dytë. Të njëjtën kërkesë për masat e sigurisë kishte edhe prokuroria e Tiranës, përpara oficerëve të policisë pas arrestimit të Yçe Haner, pranë skemën e mashtrimit duke thënë se do të përfitonte nga 5 deri në 10.000 euro. Sipas policisë, automjeti ishte marrë me qira në Gjermani dhe shtetasi turk ka bërë kallëzim në komisariatin nr. 6 duke thënë se ja kanë vjedhur automjetin afërsisht një hoteli në Tiranë. Pas kallëzimit të bërë nga shtetasi turk, shërbimet policore nisën kontrollet ku në oborrë në një banesë në fshatin Prush, u gjeti parkuar automjeti luksoz i cili u sekuestrua nga policia në cilësinë e provave materiale së bashku me 4 aparate celular. Uniformat blu shpallë në kërkim 20-vjeçarin me iniciale JH, i cili kishte fshehur këtë automjet në shtëpinë e tij dhe që dyshohet se bashkëpunoi me të tjerët për ngritjen e kësaj skeme mashtrimi.